do të ketë nga sot në qendër të tij shtatoren e legjendës futbollit Kujtim Majaci. Bashkëqytetarë të tij, përfaqësues të Federatës Shqiptare të Futbollit, deputetë dhe përfaqësues pushtetit vendor në Fier, kanë nderuar figurën e futbollit fierak për kontributin e madh që ai dha në këtë sport. Kujtimi sot binde më akoma më shumë se nuk paska qenë vetëm një futbollist i madh, vërtetëm se paska qenë një mik i mirë, një shok i mirë. Majaci, i cili ndroi jetë 5 vjet më parë në moshën 49 vjeçare, është nderuar edhe me titullin e lartë Mjeshtër i Madh, akorduar nga presidenti i Republikës Bujar Nishani. Majaci mbahet si golshënuesi më i miri të gjitha kohërave në historikun e futbollit fierak dhe është figurë shumë popullore në këtë qytet.